Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues. Sonte në Repolitics do të diskutojmë për turizmin dhe kam kënaqësinë të kem në studio kryetarin e bashkisë së Durrësit, zotin Vangjush Dako. Mirëmbrëma, mirë se erdhe zoti Dako. Mirëmbrëma, mirë se gjera. Në fakt kam zgjedhur pikërisht për turizmin të komunikoj, të bëjmë një bisedë me ju sepse Durrësi është ka dhe ato që cilësohet hapësirën më të madhe të plazhit, ka dhe turizmin, numrin e turistëve më të shumtë, ka dhe problematika të herpasere më të shumta në raport me dhe tjera, po ta nisim së pari, si po e pret Durrësi këtë sezon turistik? U bën disa vite që jam në kryet bashkisë Durrësit dhe eksperienca gjithë këtyre viteve na vlen shumë për të përmirësuar punën tonë edhe për këtë vit. Turizmi është një pjesë shumë e rëndësishme e zhvillimit lokal të qytetit Durrësit, ja shumë biznesesh të cilët ushtrojnë aktivitetet e tyre në fushën e turizmit dhe na vën duke na presuar për një ngritje të punës tonë për të mbështetur sektorin e turizmit. Edhe ky vit është padyshim një nga vitet ose mund të them me plot gojë viti më i suksesshëm. Çdo vit ka patur rritje të numrit të turistëve, por ky vit është bumi më i madh, pothuajse të gjithë hotelet janë të rezervuara. Mund të them një shifër rreth 25% më i lartë se vitin e kaluar. Dhe fatmirësisht ka nisur puna që në muajin qershor, pra zgjatja e ditëve të turizmit në qytetin e Durrësit nga viti në vit ka ardhur në rritje, ndërsa për këtë sezon është më i madhi. Pra nuk kemi korrik gusht, po nuk ka nisur që në qershor. Vetëm gushtin korrikun, por ky vit është 90 ditë plota, mos themi edhe 120 ditë, po 90 ditë janë me kapacitet të plot të gjithë hotelet, të cilët kanë rezervuar me paketat e tyre turistike, turist nga gjithë Evropa, por një gjë është e veçantë që këtë vit kemi shumë turist nga vendet skandinave, të cilët preferojnë Durrësin për të pushuar. Përveç tradicionalve që kemi patur nga Bosnia, nga Maqedonia, nga Polonia dhe Çekia, këtë vit thash edhe më lart kemi turist nordik të cilët do të vizitojnë Durrësin dhe kanë prenotuar disa nga hotelet kryesore të qytetit. Në fakt, tradita ka qenë, zoti Dago, besoj dhe ju e dini që ka qenë pushuesit nga Kosova që zinin pjesën më të madhe të turistëve. Ka ndryshuar, ka filluar të ndryshojë vit pas viti ky trend? Ka filluar të ndryshojë. Po. Hotelet kryesisht janë të gjithë me turistë jo nga Kosova, ndërkohë që shtëpitë e plazhit vazhdojnë të jepen me qira për vizitorët që vinë për periudha 2 ditore, 3 ditore nga Kosova, të cilët vizitojnë në plazhin e Durrësit. Ne jemi mirënjohës atyre dhe i kërkojmë prapë që të vinë të vizitojnë Durrësin, të vazhdojnë të pushojnë Durrës, por nga ana tjetër jemi të përgatitur edhe për këtë fluks të ri turistësh që po vijnë Durrës. Duke integruar të dy këto tipe ose këto lloj klientësh që preferojnë dhe zgjedhin Durrësit, ne japim mundësi të gjithëve që të bëjnë plazh në qytetin e Durrësit dhe të vizitojnë Durrësin në përgjithësi. Ju thatë që kryesisht turistë nga vendet nordike, nga Europa perëndimore po rriten dita ditës. Kemi një shifër sa mund të jetë numri i tyre ose sa do të jetë numri i tyre deri në fund sezonit apo e keni të vështirë edhe ju si bashkita? E kemi të vështirë, por ne kemi afro 3000 dhoma në gjithë Durrësin, duke kapur edhe pjesën e Shkëmbit, Kavajës dhe Malin e Robit, pra është një pjesë e gjerë e plazhit Durrësit përveç qytetit dhe në 3000 dhoma, të cilat janë të zëna pothuajse me paketa 5 ditë deri në 7 ditë, mund bëhet një përdogaritje edhe për nxjerrje një numër të saktë. 3000 dhoma janë të zëna komplet deri në fund të gushtit. Deri në fund të gushtit. Besoj që kjo do të thotë që ka ende mundësi për turistë të tjerë, pra kapacitetet ekzistojnë apo duhen kapacitete të reja, zoti Dako? Ka nevojë për kapacitete të reja dhe momentalisht jemi në një moment ku shumë biznese, shumë investitor apo operator turistik kërkojnë të hapin bizneset e tyre duke ndërtuar hotele të reja dhe ka kërkesë për ndërtimin e resorteve apo edhe të hoteleve të vogla në shërbim të turizmit. Është një moment andoshta prej fluksit të madh apo nga mania që të duke dëgjuar njëri tjetrin që bizneset kanë punë, kërkojnë të investojnë në këtë sektor. Dhe Gjiri i Lalzit, një zonë pothuajse e re për turizëm, ne jemi duke hartuar një plan urbanistik për gjithë atë zonë dhe po japim përparësi ndërtimit të resorteve dhe hoteleve në atë zonë. Ka patur kërkesa
jemi në momentet e shqyrtimit dhe përfundimit të planit për mos të bërë gabimet që janë bërë në zonën e Shkëmbit Kavajës apo të Mali Robit. Ju në fakt keni folur për këtë ide, pra turizmin elitar edhe në fushatën e 2015-ës në Mosgaboj, madje keni folur edhe për mundësinë e hoteleve me 5 yje në këtë zonë. Çfarë është bërë zoti Dako dhe duke qenë se hotelet me 5 yje janë edhe një lloj, si thua, iniciative edhe kryeministri në raport me heqjen e taksave dhe disa facilitete që qeveria u jep investitorëve, kryesisht investitorëve me emër nga bota. Ku jemi në këtë drejtim? Ka qenë fokusin tonë që ketë një hotel me 5 yje në Durrës, i cili të rrisi emrin dhe reputacionin Durrësit, dhe pastaj mund të fillojnë të shpërndahen dhe hotele me nivele edhe më të ulta, por duhet që një qendër, një pol për të thithur sa më shumë turist dhe për t'i dhënë një emër Durrësit. Ka qenë e vështirë që të ta realizojmë një gjë të tillë, sepse ne duam që ta kemi brenda në qytet. Në zonën e Gjirit Lartit ka kërkesa për resorte dhe është ka nisur më tashmë puna për ndërtimin e hoteleve në zonën e Gjirit Lartit. Po. Por ne shpresojmë që të kemi një ndërtim në qendër të qytetit bashkë me portin turistik dhe një hotel me 5 yje i cili do ta ngrenë Durrësin në një nivel tjetër. Akoma nuk kemi gjë konkrete. Hoteli me 5 yje ju e keni menduar tani në qendër të Durrësit, pra në qytet? Ne duam brenda në qendër për t'i dhënë një emër, për të krijuar një pol, duke patur një hotel me 5 yje, një emri të një brandi, padyshim që treq jo vetëm turistët, por treq edhe investitorët të tjerë për të ndërtuar hotele tatë niveli apo disi më të ulta. Kjo pra do të thithëste, do të akthene Durrësin në një pol të rëndësishëm turistik. Kjo është ideja për ndërtimin e një hoteli me 5 yje në qytet. Keni kërkesë të tani në qytet? Kemi kërkesë për në zonën e vjetër të qytetit të Durrësit, janë 2-3 kompani, por të cilët duan e ndërtojnë edhe portin turistik. Jemi duke parë dhe duke diskutuar mundësim për t'ja dhënë këtyre investitorëve, së bashku me qeverinë, sepse nuk është një aplikim që mund ta marrë. Janë investitor të huaj. Shpresojmë që qeveria shqiptare t'i japi dritën së bashku me bashkinë që të fillojnë sa më shpejt nga puna për ndërtimin. Por ne jemi duke parë zonën e Gjirit Lartit, gjithë zonën e Ishmit, si një zonë të re për të zhvilluar turizmin, jo vetëm atë të detit, pra të ujit e djedit, por edhe në kodrat e Ishmit për agroturizm, kemi në Rëdonit, sepse atje kemi potenciale shumë të mëdha për të zhvilluar këtë lloj turizmi. Afërsia me Tiranën, afërsia me aeroportin, pejsazhi i bukur, kodrat, afërsia me detin, jep mundësi asaj zone që të ketë edhe ajo një mundësi për një zhvillimi elitar në fushën e agroturizmit. Ju folët për resorte që po ndërtohen në Gjirin e Lartit. Ka një numër sa janë këto resorte dhe a ka garanci që këto resorte nuk do të shndrohen me atë çfarë ka ndodhur për shembull tek Shkëmbi Kavajës ose në pjesën tjetër të Bregdetit që ju e përmendët? Ne po zgjedhim një model 3 në atë zonë për ta zhvilluar, duke bërë një plan të ri urbanistik për gjithë zonën, duke u lënë prioritet ndërtimit të hoteleve dhe kthimit të asaj zone në një zonë urbane. Jo urbane, urbane në shërbim të turizmit, pra të ketë dyqane, të ketë banesa, të ketë hotele, të ketë gjitha llojet e shërbimeve që i duhet një zone turistike. Jo vetëm ndërtimi të bloqeve me vila, zënien e gjithë hapësirës së detit dhe që nuk ofron asnjë të ardhur, por vetëm për momentin do të shiten disa objekte, do të punojnë disa njerëz përkohësisht dhe pasaj do të kemi atë që e tha më lart, një golemizim, pra fshata turistik të cilat nuk prodhojnë para. Ideja jonë është të ndërtojmë këtë zonën urbane, e cila do të shtrihet në vite ndërtimi i saj, por do të kemi mundësi që të kemi një turizëm gjatë gjithë viteve, duke prodhuar para dhe duke rritur ekonominë lokale për gjithë atë zonë, jo vetëm për Ishmin dhe Gjirin e Lartit, por edhe për Durrësin dhe Tiranën. Pra kjo është ideja e zhvillimit të asaj zone. Ju folët për 3000 dhoma dhe nuk jam pak edhe nëse mendojmë zoti Dako që kemi të bëjmë me turist elitar të vendeve nordike, pra ka dhe para. Çfarë përfiton bashkia në raport me gjithë të ardhurat, se në fund fundi turizmi synon mbledhjen edhe të ardhurave që shkojnë më pas te qytetarët. Bashkia përfiton vetëm taksën e pasurisë, pra tatimi mbi pronën e bizneseve,
Gjithashtu përfiton disa tarifa të cilat I pagojnë bizneset për tarif pastrimi, tarif gjelbrimi, tarif ndriçimi apo edhe së mbeturinave. Problemi jon është që ne duam zhvillojmë ekonominë e qytetit Durrësit. Pra të hapim vende pune dhe sa më shumë të qarkulloj, aq më tepër rritet ekonomia e çdo familje dursake. Pra ky është objektivi. Nuk është objektivi që bashkia të përfitojë disa taksa për të rritur buxhetin e saj. Po ka patur efekt, është jonë... rritur punësimi? Padyshim që është rritur punësimi, unë ju garantoj që në Durrës vuajmë për punëtor. Ne sot jemi në momentet ku nuk kemi punonjës. Pra një kompani të ndryshme afrohen tek bashkia për kërkuar mundësin po? Për gjetur punëtor, zyrat e punës po ashtu, por unë duhet ju them me bindje plot që mungojnë punëtorët, sidomos punëtorët të cilët janë të profilizuar në sektorin e shërbimeve apo edhe në sektorët të tjerë të industrisë. Sezoni turistik e rrit shumë kërkesën për nivellet të ndryshme të punësimit, pastrimit, kamarierve, guzhënjerve, gjithë këta njerëz të cilët punojnë në sektorin e shërbimit, i jepet mundësia shumë e madhe për të punuar jo vetëm sezonal, por edhe pothuajse gjatë gjithë vitit, sepse operatorët turistik nuk duan që t'i lëshojnë, investojnë për t'i mësuar ata që punojnë, dhe për këtë arsye nuk i duan që t'i ikin, janë të detyruar t'i mbajnë në punë edhe për 12 muaj. Në qartë. Zoti Dago, ju folët për një shtim të kapacitetit të turistëve që padyshim sjell dhe problematikë më vete. Për shembull, a ka probleme me furnizimin e ujit të pishëm apo me furnizimin me energji elektrike? Padyshim që gjithë qytetet turistike në periudhën e sezonit turistik kanë probleme shumë të mëdha sepse qyteti I tyre trefishohet apo edhe katërfishohet. Sidomos ditave të diela, dhe kjo prodhon një kaos në trafik, prodhon më shumë mbetje urbane, prodhon më shumë konsum të energjisë elektrike apo të ujit pishëm dhe të kanalizimeve, gjë që tregon që rriten problemet tona si bashki. Por ne kemi marrë gjitha masat për të qëndruar sa më pranë gjithë sektorit të turizmit, për të patur furnizim me ujtë pishëm dhe në zonën e plajit pothuajse e kemi zgjidhur problemin e furnizimit me ujtë pishëm. Në zonën e plajit pra nga zona që është brënda bashkisë Durrësit nga ura Dalanit deri tek proja Gajit kemi zgjidhur përfundimisht problemin e ndotjeve për të ujrave të zeza të cilët derdheshin det apo kishin me gropa të cilët janë mbyllur dhe janë futur në kolektorë kryesor dhe ato përcillen të gjitha në impiantin ton të pastrimit të ujrave të zeza. Gjithë pjesa e bregdetit nuk ka më ujra të zeza. Gjithë pjesa e bregdetit që vitin që shkoi nuk ka më ujra të zeza, të cilët derdhen në det. Ato pastrohen në impiantin ton të pastrimit, i cili funksionon shumë mirë dhe të gjitha ujrat mbasi pastrohen dhe trajtohen në këtë impiant, derdhen të pastra në det. Gjithashtu kemi nisur edhe një investim për sistemimin e rrjetit të kanalizimeve të ujrave të zeza në zonën e qytetit, pra në plazhin e Curilave dhe në qendër të qytetit, i cili nuk përfundon dot këtë vit, do të përfundoj në janar shkurt të vitit të ardhshëm, dhe ky do zi përfundimisht gjithë ujrat e zeza në Durrës që derdheshin në dete nuk do të ketë më. Është një investim I Bankës Botërore, I cili është një investim shumë I vështirë, sepse punohet në qendër të qytetit, punohet në një thellësi rreth 6 metra të thellë dhe ka rrëshitje të dherave, por janë marrë masat, gjë e cila na vështirëson, por do të zgjidhim një problem shumë të madh për të ardhmen e qytetit. Nga ana tjetër ka nisur investimi I furnizimit me ujë, një furnizim I ri, një tubacion I ri I cili vjen nga Fushmiloti në depot e qytetit Durrësit dhe ky furnizim do të rritet 3 herë më shumë ujë do të ketë në Durrës se sa kemi sot. Edhe ky investim pritet të përfundojë në fillim të vitit të ardhshëm. Dhe do të kemi në vitin 2019 qyteti Durrësit do të jetë me furnizim me ujë 3 herë më shumë se ç'kemi sot dhe me një sistem të kanalizimeve të ujrave zeza në zonat e plazhit me ndotjen zero për detin e Durrësit. Pra mund të themi me këto dy investime ne do të krenohemi dhe do të jemi shumë më
përpara se që kemi qenë në vitet e kaluara. Nga ana tjetër, furnizimi me energji 20 kV në ato zona ka përfunduar dhe gjithë rrjeti është pothuajse i ri dhe nuk ka më problematik të ikjes dritave apo defekteve të ndryshme që ka patur në këtë zonë, sepse rriteshe shumë konsumi. Pra unë mund të them që kushtet nga ana infrastrukturës për turizëm në Durrës janë shumë më të mira se që kanë qenë në disa vite më parë. Shumë shpejt do të fillojmë në zonë e shkëmbit të Kavajës përmirësimin e infrastrukturës të gjithë këtyre bloqeve që janë atje. Është një investim i qeverisë shqiptare, është në proces tenderimi. Nuk mundëm dot dhe do të ishte mirë që ta kishim kapur për këtë sezon, por do të punojmë edhe gjatë periudhës korrik, gusht, për përmirësuar dhe duke ruajtur një balanc ndërmjet turistëve për mos i shqetësuar, por edhe nga ana tjetër për të përmirësuar gjithë infrastrukturën e asaj zone. Ju thatë që ka një kërkesë të madhe për ndërtime, për hotele, po në këtë bum kërkesash, zoti Daku, a ka dhe nga ta që tentojnë ose mendojnë të ndërtojnë paleje në vijën bregdetare? Sot ka ndryshuar koncepti, investitorët serios, të cilët duan të ndërtojnë hotele, nuk duan pra s'kemi ndërtime paleje, nuk duan të riskojnë dhe nuk kemi më ndërtime paleje. Duan të bëjnë investime serioze, po? Të cilët të rezistojnë në kohë, sepse investime në turizëm duan disa vite që t'i nxjerrin investimin, kështu që duan të bëjnë gjëra serioze, sepse edhe tregu kërkon sot gjëra serioze. Nuk bëhet fjalë për ndërtosh hotel paleje në Durrës. Në fakt, ka qenë një pallat problematik që besoj media e ka shfaqur, ne kemi edhe ca pamje, do doja nga regjia janë pamjet e pallatit më të famshëm në plazhin e Durrësit, i cili ka përfunduar katet, zoti Daku, nuk e di nëse regjia na mundson pamjet, po besoj edhe ju e keni qartë për kë. I kam, parasysh për pallatin në zonën e shumit të Kavajës. Po. Ja, ky është pallati, besoj edhe në ekran do të kemi mundësi ta shohim, po. Është një objekt i cili është ndërtuar jashtë territorit të vjetër të Bashkisë Durrësit. Po. Ka qenë me një leje 6 katë apo 9 katë, ka shtuar numrin e katëve. Mbasi erdhi në administrim të Bashkisë së Durrësit, ky pallat janë ndërprer punimet, kemi bërë gjithë dokumentacionin tekniko-ligjor për ta prishur pallatin, ka patur një dëmtim të pjesës së strukturës të këtij objekti, ka ndërhyrë çështje në gjykat, në prokurori, janë marrë organet e policisë. Sot jemi në këtë gjendje, por vazhdon që të ketë kallëzim penal për personin që ka bërë, vazhdon të ketë gjykim nga ana e gjykatës dhe prokurorisë. Pra është në një çështje gjyqësore i gjithë ky objekt që është ndërtuar atje në mënyrë abuzive. Po, ndërkohë zoti kryetari i bashkisë, mund të themi se qytetarët nesër një pjesë e mirë ndoshta nuk kanë ndonjë informacion, a ka garanci te ky pallat apo jo? Nuk e di, është bërë ndonjë analizë qoftë edhe. Nuk kemi marrë me analizën sepse për ne ai objekt duhet të prishet. Duhet të prishet. Dhe katër katët e sipër duhet të prishet apo gjithë objekti sipas jush? Për mua duhet të prishet gjithçka që është bërë mbi lehen e ndërtimit. Mbi lehen e ndërtimit. Kjo është një betejë ligjore që është një betejë ligjore e cila ka nisur. Po. Që kur ky objekt nuk ka qenë në territorin e Bashkisë Durrësit, ka qenë në komunën e Rashbullit. Dhe vazhdon kjo betejë ligjore dhe do të jetë këto organe që do të vendosin. Ka objekte të tjera të ngjashme, zoti Daku, që mund të kenë një katë, dy katë paleje? Si? Objekte të cilat kanë qenë me një katë apo dy katë paleje janë nështruar procesit të legalizimeve ndër vite po? Dhe po thuj se kanë mbyllur historinë e ndërtimeve paleje. Sot, ne edhe nuk japim leje ndërtimi, kemi që nga viti 2011 në shtator të 2011-s, që nuk japim më leje ndërtimi sepse nuk kemi plan rregullues të miratuar. U miratua plani në vitin. Bashkia e Durrësit, gjithë bashkia apo në plazh? Gjithë bashkia e Durrësit. Nuk jep më asnjë leje ndërtimi që nga 2011. Po. Nga viti 2011 na u bllokua dhënia e leje ndërtimit për arsye sepse nuk kishim plan rregullues. Po. Një studio e përzgjedhur nga qeveria vitit 2011 u caktua për të bërë plan rregullues qytetit Durrësit, e ka bërë planin vetëm për bashkinë e vjetër të qytetit Durrësit. Në vitin 2013, në shtator të 2013, gusht shtator, është miratuar ky plan
dhe nga viti 2013 ne operojmë me planin e miratuar në vitin 2013, i cili është vetëm për bashkinë e vjetër të qytetit Durrësit. Po. Në zonën e komunës Rashbull, Ishmit, Mandës, Suksit dhe të Katunit të Ri, bashkia e Durrësit nuk jep leje ndërtimi, sepse nuk ka plan të miratuar. Edhe në qytetin e Durrësit, që ne japim leje ndërtimi në bazë të atit planit, lejet kanë qenë shumë të kufizuara, sepse plani është ka një tutel mbrojtëse me një intensitet shumë të ullët, me intensitet që nuk i kalon në 3, që do të thotë për 1000 metra katror tok, ti nuk mund ndërton dot më shumë se 3000 metra katror ndërtim. Gjë që cilët i penalizon pronarët e trojeve apo ndërtuesit, sepse duan lartësi dhe duan sa më shumë metra katror ndërtim. Dhe kërkesa pothuajse është shumë e ulët në qytetin e Durrësit për ndërtime banesash dhe pallatesh. Po ju si kryetari bashkie mendoni që është mbi ngopur Durrësi? Padyshim, si si gjykoni? Padyshim që është mbi ngopur dhe un kam qenë dakord që ai plan të miratohet dhe të kishte këtë intensitet ulët. Ndërkohë jemi duke bërë dhe një plan të ri i cili përfshin edhe komunat apo bashkitë që nuk kanë qenë në territorin e bashkisë Durrësit. Ky plan por i shikon edhe planin e vitit 2013 dhe ne vazhdojmë të kërkojmë intensitet akoma më të ulët se 3 për të ndërtimet në qytet. Pra mundësisht të jetë 1, 1.5 maksimumi. Në qartë, Zoti Dago, se ju keni tashmë 3 vjet me një bashkitë më të madhe, ju keni folur edhe në fushat, po tani që keni kaluar këtë periudhë 3 vjeçare, çfarë mund të thoni? Është e menaxhueshme, ishte një hap i dur ajo që ndodhi se opozita sot po e kërkon edhe për efekt elektoral, por edhe për efekt të ndarës territoriale e ka vënë në dyshim dhe është prerur që do ta negociojë me shumicën. Ju si kryetar bashkie i kësaj bashkie kaq të madhe 3 vjeçare, si e gjykoni? Ishte veprim i dur apo pak e vështirë për të menaxhuar? Mendoj që reforma territoriale ka qenë e suksesshme. Po. Reforma territoriale ka dhënë mundësi bashkive të mëdha të mendojnë më shumë për një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm të gjithë zonës, pa jo vetëm të bashkisë të vetë, por jep mundësi që të ketë një vizion tjetër për të ardhmen e qytetit. Po. Por duke e parë edhe në aspektin shumë të ngushtë, kemi kursyer shumë para vetëm nga numri më i ulët i punojësve. Po thuj se 70% më pak, pra në qofë se kemi patur 500 punonjës në gjitha këto bashki që ne kemi marë, sot kemi 150. Pra vetëm nga kursimet e të ardhurave nga rrogat që merrnin punojësit e ish bashkive, që realisht nuk bënin ndonjë punë, ne sot kemi mundësi që me ato kursime të investojmë në këto zona dhe t'i përfitojnë banorët e atyre zonave. Nga ana tjetër, shërbime deri atje zoti Dagu, kjo është pyetja më e ndjeshme. Unë them që manipulohet. Shërbimet merren një lloj siç janë marrë më parë dhe unë nuk ndjej asnjë ankes nga banorët apo nga qytetarët që nuk kanë më kryetar komune apo nuk kanë më administrata të fryra. Sot në për çdo komunë që ne kemi, kemi zyra të hapur, kemi shërbimin e gjendjes civile, kemi një nukël punonjësish të cilët merren me problematikat nga më të ndryshmet që kanë komunitetet në ato zona dhe shërbimi i pastrimit apo i gjelbrimit është normal siç bëhet në qytet, bëhet në ato zona që mbulohet nga bashkia e Durrësit. Pra unë nuk shikoj asnjë mungesë shërbimi në gjithë këto zona, po përkundazi, përmirësimi i infrastrukturës nga ana e bashkisë sonë i ka dhënë mundësi atyre dhe facilitete më të mira për të patur njëti shërbim që kanë edhe qytetarët në zonat të ndryshme të qytetit. Sepse ne kemi zona periferike që janë pothuajse 100 metra larg nga ish komuna. Atëherë çfarë ndryshimi ka ai qytetari që jetonte që e kapte bashkia e Durrësit me atë që e kapte bashkia apo komuna e Katunit të Ri apo e Rashbullit. Do të pothuaj se e njëjta gjë. Kështu që unë nuk e shikoj fare në këtë aspekt. Unë mendoj që reforma territoriale ishte e suksesshme dhe vazhdon të jetë e suksesshme dhe në radhë parë ne jep mundësi gjithë kryetarëve të bashkive qendër qarku, të cilët ta shikojnë si një mundësi për një zhvillim ekonomik dhe për një vizion të ri bashkisë, duke i ndërthur turizmin, bujqësin, industrin, agroturizmin dhe të gjithë sektorët e tjerë që i duhet zhvillimit të një rajon. Pra nëse opozita do të kërkojë ridimensionim bashkisë Durrës, ju nuk do ishit dakord? Do të isha dakord
të merrte edhe shijakun apo edhe kryen. Pra ju do kishit dëshirë ta merrni edhe për një numër sa më të vogël bashkisht. Sepse nga përvoja deri tani ishme unë mendoj që po ka disa qarqe në të cilët janë rritur shumë bashkitë. Po. Numri i bashkive, ndërkohë janë me popullsi të vogla. Nuk ka kuptim që të ketë bashki me 30.000, me 40.000 banor. Pra ju do ishit për zvoglim edhe të 61 bashkive, po, pra më pak bashki, po thoni. Më pak bashki. Nuk e di nëse edhe kryeminist Rama e ka këtë ide, apo është... Nuk e di, ju pyetët, unë ja përgjigje. Zoti, po? Fakti varet çfarë ka kërkuar opozita, se nuk e kam dëgjuar. Po. Jo, opozita është shprehur dje edhe lideri Basha ka thënë që e ka kërkesë kur të vi radha për reformën në zgjedhore, pa dyshim duhet të ndërthurë edhe me reformën teritoriale. Reforma, për mendimin tim, reforma teritoriale, në qëse të vazhdoj në atë linjë në të cilën u bë, unë jam i mendimit që duhet të ketë më pak, numër bashkish. Në qëse është ide tjetër, atëre mundet, se varet çfarë do të bëhet me qarqe, sepse niveli i qeverisë së Shqipërisë është në tre nivelet, janë edhe qarqet në mes. Kështu që çfarë do të bëhet me qarqet? Nëse reforma territoriale do të preki edhe qarqet, atëherë mund të ketë formulë tjetër. Nëse do të vazhdohet në këtë, unë mendoj që duhet zvogëluar numri i bashkive. Megjithatë, më bëri përshtypje zoti Dago kur thatë që do ju pëlqente të qeverisin dhe Shijakun dhe Krujën. Nuk e thash me kuptimin tim. Po do të them që sa më i ulët numri i bashkive, unë mendoj që aq më mirë i bën vendit. Kjo është ideja që un kam. Kthehemi edhe te një që besoj do të mbahet mend ose nëse do realizohet si projekti i Ivan Gjysh Dakos. Është veliera e famshme e Durrësit, zoti kryetar bashkie, që besoj e kemi foton që ende vazhdon të mos jetë e përfunduar. Ky është projekti që besoj dhe ju e keni prezantuar me shumë pasion, ndërkohë realiteti është gjë tjetër. Çfarë po ndodh dhe a mbyllet ky projekt brenda mandatit tuaj? Projekti i ka gjitha mundësit që të mbyllet, por ne kemi një betejë ligjore me shoqërinë civile, edhe më vjen keq që gjykata administrative shkallës parë Durrësit, mbasi mori vendimin, s'ka rëndësi vendimi, e mbajti për 72 ditë dosjen dhe nuk e dorëzonte atë të zbardhur, për të na dhënë mundësinë që ne të apelonim, apo pala tjetër të apelonte vendimin. Pra, një papërgjeshmëri e tillë 72 ditore na ka lënë vetë 72 ditë mbrapa. Ndërkohë që kemi edhe 8 muaj që zvarriteshim nëpër dyert e gjykatave për të marrë një vendim të tillë. Dhe varet nga vendimet që do të jepë gjykata për të thënë pasaj se si do vazhdoj ky objekt, pra ndërtimi i këtij objekti. Çështja ka shkuar në gjykatën administrative në Tiranë, në apel, e cili do trajtoj dy çështje, çështjen e themelit të objektit, nga ana tjetër e cilin kanë kërkuar palët, por nga ana tjetër do të marrë vendim edhe për të hequr masën e pezullimit, të cilët e kemi kërkuar ne si bashki. Pat ne japim mundësi që ne të vazhdojmë punimet, gjyqi i themelit të vazhdojë deri në fund. Shpresojmë nga vendimarrja që do të marrë gjykata dhe mbas atij vendimit mund të jap një përgjigje më të saktë që a do të përfundojë dot objekti në kohë apo jo, sepse me gjithë kjo situata, ka shkaktuar një lloj qoftë edhe le të themi një peizazh as pak të këndshëm në qendër të Durrësit. Padyshim që ne jemi shumë të shqetësuar për bllokimin e punimeve, na ka sjellë kaos në trafik, na ka sjellë një varr i hapur, mund të them atje, ai objekt i cili nuk i sjell finesi, po i sjell bezdisje qytetarëve, turistëve, vizitorëve. Dhe prandaj kur them që një gjyqtar i papërgjeshëm mbajti 72 ditë mbasi kishte marrë vendimin, sepse deri ditën e vendimit nuk mund ta paragjykoj, po të paktën mbasi mori vendimin nuk e zbarte, na ka krijuar një shqetësim shumë të madh. Jo vetëm mua, por edhe gjithë banorëve. Dhe unë dua që ai objekt përfundojë një ditë e më parë dhe mund të them që kemi zbatuar gjithë rregullat dhe gjithë. Ka padur një sensibilitet në raport me atë që është nën toka e Durrësit, që padyshim ka pasuri të jashtëzakonshme. Padyshim që ne e vlerësojmë dhe kemi qenë ne si bashki, të cilët i kemi hapur rrugë gjithë gërmimit arkeologjik, e kemi bërë atë gërmim vetë,
e kemi nxjerrë në pa, janë Instituti i Monumenteve, janë KKT, janë gjitha organet të cilët e kanë parë dhe kanë arritur në përfundimin që të vazhdojnë punimet, duke i mbuluar atë pjesë të rënoeve arkeologjike me xham dhe puna për ndërtimin e velierës të vazhdojë normalisht. Pra organet kompetente që merren me këtë punë kanë dhënë vendimin e tyre që objekti të vazhdojë. Po tash është betejë ligjore me gjykatën e cila do t'i japi zgjidhje përfundimtare. Nuk është se jemi për prishur rënoet arkeologjike, përkundazi ato i quajmë pasuri. Po nëse gjykata nuk i jep të drejtë, çfarë ndodh zoti Dako? Ju do ta ktheni në gjendjen fillestare apo nuk hiqni dorë nga projekti? Ne jemi të detyruar të zbatojmë gjitha vendimet që merr gjykata. Mbas vendimit të gjykatës ne do të pastaj do të jemi detyruar të zbatojmë atë lloj vendimi. Nuk e di si do të jetë vendimi i gjykatës. Dhe prandaj nuk mund të t'i japë përgjigje. Po, megjithatë, duke parë gjithë odise të kësaj historie, të kësaj veliere, jeni menduar sot dhe ndoshta keni thënë që do kishte qenë më mirë mos ta kishit bërë këtë projekt? Jo, asnjëherë. Apo jeni i bindur që është projekti i bukur? Jam totalisht i bindur që ky projekt duhet të vazhdojë, sepse edhe qytetarët na kanë besuar te ky projekt. Ne kemi paraqitur gjatë fushatës tonë të vitit 2015 këtë projekt. Po. Qytetarët na kanë votuar dhe na kanë besuar, jo me pakicë, por shumë vota, afro 15.000 vota më tepër se rivalja, vetëm në qytetin e Durrësit, pra do të thotë që qytetarët e Durrësit janë njohur me këtë projekt dhe kanë dhënë mbështetjen e këtij projekti. Kemi patur bllokime gjatë fushatës të vitit 2017, pra ka qenë e bllokuar veliera në zgjedhjet e fundit, dhe qytetarët e Durrësit përsëri votuan masivisht për Partinë Socialiste, për Edi Ramën, për mbështetjen për Bashkinë e Durrësit. Pra do të thotë, qytetarët e Durrësit janë pro këtij objekti. Pra nuk është thjesht vetëm një vendim i Ivan Gjushit. Nëse do të ishte kundra, qytetarët do të reflektonin me votë dhe nuk do të na kishin votuar. Përkundazi, në 2015 me 2017 numri i votuesve në favor të Partisë Socialiste është rritur shumë, gjë që tregon që njerëzit kanë besim tek Edi Rama, tek Ivan Gjushi, tek Partia Socialiste. Zotë Dako, ju në fakt keni bërë disa punime në brëndësi të qytetit, rilindja urbane, veliera, dhe disa projekte tjera, po duket sigur së fundmi nuk ose të paktën ne nuk kemi marrë vesh. Ka projekte të reja, sepse kam përshtypjen po hym edhe në vitin elektoral dhe zakonisht në fushat, zakonisht identifikohen këto projekte. Ne vazhdojmë punën normalisht edhe realizojmë shumë projekte. Po? Në gjithë qytetin e Durrësit, nëse projekte si veliera janë projekte, mund të themi projekte mallore, edhe sheshi drejtësia, kanë janë projekte të cilat janë investuar nga qeveria shqiptare, pra ne kemi përfituar këto dy objekte nga fondi i qeverisë shqiptare të rilindjes urbane. Po. Dhe këto kanë mbetur për arsye të problemeve që ne kemi patur me arkeologjinë. Dhe në sheshin tjetër, te sheshi drejtësia, tek Muzeu i Dëshmorëve, ne nuk kemi mundur të fillojmë, pavarësisht se kemi patur parat e investuar nga qeveria, nuk kemi mundur të bëjmë dot të hapim kantierin për arsye sepse kemi probleme me arkeologjinë dhe nuk kemi dashur që ta fusim qytetin në një ngërç pa përfunduar këtë objekt, pa përfunduar problemet që kemi me këtë, mos hapshim edhe një front të dytë. Nga ana tjetër, do të fillojmë, siç e thash, në zonën e shkëmbit Kavajës, gjithë rehabilitimin e gjithatit kuartallit në atë zonë. Me një investim afro 3 milion euro. Nga ana tjetër do të fillojmë në shtator, në shëtitoren Taulantje, prapë rehabilitimin e gjithë asaj shëtitore për të kthyer atë në një park urban, por njëkohësisht edhe një shëtitore për qytetarët. Një investim edhe ai në shifra të tilla, afro 3 milion euro, janë dy investime të mëdha të cilët priten të nisin, janë nëpër proces të tenderimi, të cilat po bëhen nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Unë shpresoj që në fillim të vitit të ardhshëm edhe këto dy projekte të kenë përfunduar dhe ne të ballafaqohemi me qytetarët e Durrësit edhe me këto projekte. Por ne jemi duke vazhduar normalisht punën në përbloqje banimit, në zonat periferike, në zonat e shkëmbit Kavajës, në zonën e komunës Rashbu, në zonën e Arapaj, në zonën e Suksit, Katundit të Ri, në Rrushkull do të fillojmë rrugën, gjithashtu edhe në zonën e Ishmit jemi duke bërë investime, pra puna jonë dhe kantieret tona janë të hapura në gjithë qytetin e Durrësit, pavarësisht se
ju nuk i keni konstatuar sepse i qëndroni larg Durrësit ndoshta. Her pas here vim dhe ne në Durrës, sidomos në fundjavë, megjithatë zoti Dagu nuk ua bëra pa qëllim këto pyetje se duket se gjithë këto projekte po hapin terrenin për rikandidimin e Vangjush Dakos në Durrës. Në fund fundit në Shqipëri jemi politika është e qartë në vitin e fundit elektoral gjithnjë ka intensifikim të projekteve të le të themi investimeve. A ka dëshirë Vangjush Dako të rikandidoj sërish për bashkinë e Durrësit? Duhet t'ju them diçka. Gjitha projektet tona nuk kanë të bëjnë fare me fushata elektorale. Ju po të shikoni buxhetet e bashkisë Durrësit. Po. Janë të ekuilibruara, pra do të thotë që gjithë parat që ne mbledhim nga të ardhurat, të gjitha i arxhojmë brenda vitit. Pra, nëse flasim për vitin e ardhshëm, zgjedhja në qershor, ne nuk ballafaqohemi dot, sepse deri në qershor nuk i kemi përfunduar dot projektet e nisura në vitin 2019. Po. Këto projekte që ne kemi nisur i përkasin vitit 2018 dhe do të përfundojnë deri në vitin 2018. Okej, okay, po janë projekte që kanë impakte qytetar. Patyshim kanë impakt. Në këtë funksion... dua të them që nuk është se ne akumulojmë para për të investuar në vitin e fundit. Po. Ne kemi çdo vit të njëjtin buxhet, të cilin mbledhim këto parat, i investojmë e bëjmë, si me të në arkën e bashkisë zero, nuk marim borxhe, nuk marim kredi, nuk lejmë detyrimet papaguara për gjithë nën kontraktorit tanë, gjithë ata që fitojnë punë në bashkinë e Durrësit i marim parat, pra ne kemi një bilanc 0-0 në fund të vitit kur mbyllim vitin. Pra duhet ta theksoj këtë sepse duhet të jemi transparent edhe me qytetarët. Nuk bëjmë investime për fushat. Investimet tona janë të shmëndara çdo vit, nga viti i parë deri në vitin e katërt. Okej, okay, megjithatë pyetje sime për një mandat tjetër zoti Dako. Partia Socialiste ka hyrë, nëse edhe ju e keni ndjekur, ka hyrë në një proces për zgjedhjen e kandidatëve të cilët do të kandidojnë në vitin e ardhshëm. Është një proces ku do të jam për të plotësuar afër 28 pika. Po. Me të dhënat që kërkohet dhe do të jetë forumet e Partisë Socialiste, të cilët do të përzgjedhin kandidatët për kryetar bashkie. Edhe unë nuk jam jashtë këtij procesi, të shikojmë si do të vendosin forumet për rikandidimin tim apo të dikujt tjetër. Gjithashtu kjo është çështje politike, por pas tre mandateve, a është lodhur Vangjush Dako apo ka dëshirë sërish të kontribuojë për qytetin e tij? Lodhja nuk bëhet fjalë, dëshira për të vazhduar punën është deri ditën e fundit. Deri ditën e fundit dhe pas ditës së fundit mandatit tretë besoj. Unë e dua dhe kam theksuar Durrësin, kështu që do të vazhdojmë punojmë për Durrësin deri ditën e fundit. Duke sqaruar edhe publikut që ligji i ri nuk ju penalizon pavarësisht se ka një kufizim mandatesh sepse nuk ka fuqi prapavepruese. Pra nëse Partia Socialiste do ju besonte sërish mandatin e katërt, ju nuk do të hezitonit. Them se jo. Faleminderit zoti Dako, publicitet dhe rikthehemi në studio.